41 persona nga këste që ne shpërndajmë këtë javë, janë persona që kanë qenë këtë ministri ose kanë marrë dhe një këst brenda këtij viti. Vetëm ky ligj i ri na e mundsoi që brenda vitit ne të japim dhe një këst tjetër, duke i dhënë prioritet atyre që janë gjallë. Kështu që 41 persona përfitojnë që këtë javë dhe deri në fund vitit ne jemi gati që të disbursojmë rreth 15 milion dollar për 2700 persona që janë të mbetur gjallë. Çka do të në kuptonte që shumë prej tyre do kishin mundësi të gëzonin dëmshpërblimin që shoqëria dhe shteti shqiptar u detyrohet, duke filluar që nga ky vit dhe brenda vitit të tretë nga ky ligj ose viti i fundit i mandatit tonë, ne kemi likuiduar 100% të gjithë personat që janë gjallë. Tani këtu sigurisht që do të na duhet dhe pak bashkëpunim nga ju. Nga 2700 persona që janë gjallë, vetëm 1300 tashmë kanë sjellë certifikata dhe një llogari bankare aktive. Është shumë e rëndësishme për gjithë ata që na ndjekin, për të gjithë personat që janë gjallë, të 2700 duhet paraqisin certifikatën, pra për ta dëshmuar këtë, dhe sigurisht një llogari bankare aktive që ne të vazhdojmë dhe disbursojmë këstet me një shpejtësi shumë të madhe. Unë e di që sapo ka filluar viti i ri shkollor për universitetet, qeveria është duke përgatitur një vendim që t'i zerojë të gjitha tarifat për ata që janë fëmijë të përmbjekur me politikë, dhe gjithashtu ne si ministri kemi marrë një vendim që t'i zerojmë tarifat për shkollat profesionale, për gjithë ata që janë fëmijë të përmbjekur.